Ajo çfarë vjen çuditshëm është një lloj privilegji që i bëhet Partisë Demokratike, e cila nuk duhet realizohet në kushtet e barazisë së ligjit. Që do të thotë, në Shqipëri janë 120 parti. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe komisionerët kanë detyrimin që çdo parti ta konsiderojnë të barabartë. Fakti që Partia Demokratike është parti e dytë me vota nuk e vendos atë të privilegjuar për të anashkaluar shkeljet e ligjit. Pse e them këtë? Çdo parti tjetër që do të ishte në situatën e Partisë Demokratike, një parti me 3 kryetar, një parti me 4 kuvende, një parti me 4 grupe parlamentare, nuk do lejohej nga Komisioni Qendror.